Kryeministri Albin Kurti e ka komentuar protokollin rëndësin e pjesëmarrjes në forumin strategjik të Bledit bashkë me liderë të tjerë të Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Është shumë inkurajuese që ekziston një alarm i përgjithshëm për përshpejtimin e procesit të integrimit evropian, në mënyrë që shtetet që dëshirojnë të bëhen anëtarë të Bashkimit Evropian ta kenë më reale një mundësi të tillë dhe demokracia dhe progresi ekonomik në vendin ton pa dyshim që japin shpresa edhe për qytetarët e Republikës Kosovës, por njëkohësisht edhe për Bashkimin Evropian që të na ndihmoj edhe më shumë. Ndërkohë në një intervistë dhënë për Radio Televizionin e Slovenisë, Kurti ka folur për organizimin e zgjedhjeve në 4 komunat në veri të vendit, për të cilat tha se do të ndodhi në vjesht, themelimin e asociacionit dhe masat ndëshkuese që BE i ka vënë Kosovës pas trazirave në veri të vendit. Kurti ka kritikuar qasjen e autoriteteve të Beogradit që sipas tij po bëjnë gjithçka të mos i lejojnë serbët në veri të integrohen dhe për këtë ka thënë se ka nevojë për ndihmën e komunitetit ndërkombëtar, veçanërisht të Bashkimit Evropian. Kjo e fundit duhet të heqë masat ndëshkuese ndaj Kosovës, tha Kurti. Ka pasur disa masa ose sanksione ndaj vendit tonë demokratik për shkak të gjendjes në veri, për të cilën gjë nuk kemi ndonjë përgjegjësi. Ne po luftojmë ekstremizmin e dhunshëm atje dhe ata kanë sulmuar ushtarët e KFOR-it, qytetarët e Kosovës, gazetarët sidomos. Është vërtet që po vuajmë nga këto sanksione apo masa komuniteti ynë i biznesit, po edhe agjencitë shtetërore, për shembull në aspektin e marrëveshjes së stabilizimit asociimit, që nuk po ecë tashmë tutje. Ndërsa kemi arritur përmbushjen e 69% të kriterëve të asaj marrëveshje dhe pas kësaj edhe në kuptimin e kredive, granteve, financimit që marrim nga Bashkimi Evropian, normalisht janë pezulluar pra. Pra heqja e këtyre masave ndaj Kosovës është gjëja duhur për ta bërë, do thotë Bashkimi Evropian. Kurti në këtë intervistë ka folur edhe për rëndësinë e perspektivës së qartë të Bashkimit Evropian në raportet Kosovë-Serbi, e cila sipas tij do të përcaktonte të ardhmen evropiane të dyja vendeve.